Lezhë u përfshin nga larmia e aktivitetesh me rastin e ditës ndërkombëtare olimpike. Protagonist ishin sportistë dhe nxënës shkollash të gjitha moshave, të cilët u bën pjesë e lërave të ndryshme, duke dhënë qytetit verior një atmosferë festive. Drejtuesi i Komitetit Olimpik Shqiptar, Fidel Ylli, inkurajoi të rinjt për sa më shumë aktivitete fizike, pasi sipas tij Lezhë është kryeqyteti i Shqipërisë për sportin. Është një ditë olimpike, por kjo ditë olimpike përkon me ditën olimpike ndërkombëtare. Sot në gjithë kryeqytetet e botës bëhet një festë si kjo. Por ne zgjodhëm Lezhën. Se miku im kryetari i bashkisë do sportin. Ka ndryshuar situatën në sport, ka ngritur ekipe në mundje, në boks, në taekwondo, në karate, në ciklizm, në basketbol, që e futëm në kategorinë e parë superiore dhe në shumë sportet tjera. Unë për këtë ndjehem krenar, që sot Lezhë është kryeqyteti i Shqipërisë për sa i përket sportit. Krevi i bashkisë së Lezhës, Pirin Dreu, tha se dita olimpike po kthehet në traditë, ndërsa pushteti lokal do të jetë për krah aktiviteteve sportive, pasi prej vitesh ishin lënë në harres. Lezhë tashmë ka filluar të kultivojë realisht që të moshat e vogla sportin, dhe të shikon këto fëmijë që demonstrojnë kaq bukur. Duke i shtu këtu edhe ata që merren me dans, me këngë, me valle, ne shkarkojmë një pjesë të stresit të ditës duke marrë energji shumë pozitive nga ky brez, që do thotë se e ardhmja i takon këtyre fëmijëve dhe ne duke marrë pjesë në aktivitete gjithmonë ndihemi debitorë për të bërë më shumë. Dita ndërkombëtare olimpike në Lezhë zgjati për disa orë, ndërsa larmia e aktiviteteve sportive tërhoqi vëmendjen e shumë qytetarëve, të cilët kishin mbushur sheshin Gjergj Kasioti.